secondo me non si dovrebbe. Io lo comprei. Io ce lo sarebbe. A te non ciò se don. Chi viene a te ce l'ho usato. Io, su camani che ce l'ho usato. Non sarebbe una cosa che ho fatto. Non che l'ho, come che sono che gesto in camera. Se ti mi coni a spreco, ma te. E che mi chiudi. Se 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 mi chiudi. Vesh një menor, ti më ke largu, pëthu, më ke largu me, që më puthe pra, mës më të haru më ne, ti më nëshu më... Kur me puth, bre? Kur të putha? Në gjep. Pëse më të gjeje s'te? Pse e bon atësen. Pse e bon atësen? Po. E bon, mës më të largu më ne? Më qitë keq, jo largoj. Jo, pasha fura më, du më qitë keq, vesh pash. Pse e bon atësen, kur ti më ke largu? As më ke largu te? Jo, s'largu më. Ti s'më ke largu? Jo, ti përderi se e foto fjallë që jo më më largu, për të zdo me një për më kërgjohë. Në kje, në veshë pa, si i fujt, pa një fja. Në ti po du më ke largu. Sa zo, po më rgjë. E që të më ta mirë, të shëndet për para, në thonë më rgjë me ke. Po, e ka më dollë gjithare për para. Po, e shofë, ma. Ti në qofë se zdo me dollë, më më fujt. Shofë. Veshë pa, në më në. A për njën sa janë a qysh? Ha? Jo, po dhe se si e të pa shka me boja, ja ke njëzë edhe gërzit më njëtësh. Se debateve pi hik, më në injëru, po në injëran, e dhe shtash në shtash s'ki qa bën jetë një gërzit sa janë. Lëmët. Kur të njëshve që nga ka zënë sa, ta dina bilja dhe na se, ta dina bilja dhe na sa janë. Albion. O injërante. Se do të me ndimu kalzëm? Po injëru se jo injërante. Pse? Injërante është vërë keqë. Në falë, vërë keqë injëru se. Mirë që e kam këto. Këtë bajzën nga shkotra. Injëru se. Injërante. Injërante është kur s'ka dije për asë gjë. Së rëzështë? Për që e të heqë këto lullat? Për të nga për e të vera, të është më fshi në. Këto gurat, maj. Ha? A mi fshi brënda? Së në to krej. Që është përshë më juvë, që se fitan? Normal. Vërtet. Fërën që të mëndaj. Njëmë Turki. Janë, janë. Janë Shqipni, janë sa gjopë në Turki. Shqipni, gjopë. Ma shumë shkonë Shqipëri si më të gjithë. Me të qunë njëgë në Shqipëri, 20 euro një omletë. Që në në shënë gjendë, se balër. Shën gjenë që? Ja, bre. Sja vle. Po thua? Juve shën gjenë. Juve, këmën. Ska shanë. Asë vjen pytje. Jesh. Shën gjenë juve. Se asë të shmirë shën gjenë a qanë. Êshtë pasë. Së është për juve. Së është për vipa. Mira, atër që në ndurës, ma zinë shëngjën jo, ndurës është diska ma specie. Eze, të rota kuqë. Të rota kuqë. Këmë ka lu shumë këtë mirë me ty. Pa të në tiret. Të shmarin dash për ajgara ndash. Jo, po më keshë, po më vjen mirë, që kena ka lu mirë, asë ba me keshë. Jo, po për dere sa më konë, për mu kena ka lu mirë. Aha, okej. Këm njëftu një vajës që është zakashme. Ti më drejtove i cove, më dhe përthu që është të pëllonë. Që është të ke, para 5 minuta, kur ke të manej nënë. Nuk të akun prish kur ti të edhen, ke lip distansë, të këm lonë, apë të kërë ti që më ke afrojnë, ke boshejën, së të këm boshejën. Kërë të këm ke bërë, oke. Po, nështë me 2-3 herë, po. Alon, një është të
Nuk më lohë. Skopët ku fysh, mirë e ki. Jo. Në gjithë se, këm kalu mirë. Pas që kam emociona. Emociona? Më dhe dasë që të përqiki emociona, të pratikujna. Në qëtë e colër dhe jashtë më Sara. Sara, ja. Sara i colër. Ke më Sara i colër. Që është followin që kam të prani. Ta bëj. Në Sara. A mu premtimin ta me kry? Qërë premtimi? Në botë ato e minta. A dhe në premtimin ta me kry. Në të morë. Në shumë e pikë. A kofë, okej. Që fësë danë. Pa tjecë. Që fësë prana në lau. Spithej në premtimit? Në rej. Në rej. Në masa në e. Së të lëvu dhe zvartë. Ta bëjë të salë. Mendon që mund në pas pëlqimë, se të shka këshirë okay. Një bërë shoqë. Pa tjetër. Se s'ka gudzim me debatu, ose më ka frik. Frik? Po. Një dhe. Që ujo të shkërë, dhe të shkërë në një. Të marqërë. Ju me ketë, përgjësi. Adër në ato tjetër. Përgjësi në ato tjetër në ato, këshirë një bërë shoqë. Se këshirë që i kam, interesant. Po dhe se tutër, ku frik. Me kop debat, se s'di se t'mujnë debate. Barbaj, po jam shumë më sigur. Se ti më mund që reagu, e, po së reagon se... E, qka mundet më mujt... Be, qpar, qka mundet më mujt më orë bëm debat? Qështë në zeja? Qemull për marë, a ku shkri, pra nuk e di. Unë e kom posë me gjimë, oke, shia, ja, a të në gjimë... Interesant, vë të marë vërë. Atër, mes neve, ti që ka po, së vërë të pra ti, po të një të së reagu vërë. Shumë interesant me reagu. Ajo të tha, ama ajo reagon. Po, së më interesën. Ama ti ke frikë me reagon. Jo, ajo reagon se asa to që e ko nuk e dënë të sot dënë ty. Unë e s'ka mërësime me reagon këtë nëjë. Te dërëzohë. Dërëzohë shumë lërë. Te po. Te para në zanë, dërëzohë. A unë e s'jam të. Aha, po kopesh. Po më interesën më kopë me eksë. Që kam i të unë. Ja, po ki frikë sës. Në debatë dhe me se në e kështu ku hajtë ta bëj shoqë. Ha, të e përshirë. Dhe se kam frikë. Ta kina më sullojnë. Ama kem të lakë. Një mesaj që shtot patarë, wow. Zdi pikujt. Nëse keni gajle se... Magja dhe pëse ka ndjenja ajo nuk është që lufton për atë, po këshirë më bëj shoqë tjera të kujtë. Po, unë i bëj shoqë. Së më interesant kush e për qëra, po unë e kam shoqë. Ato tjera nuk bëjn shoqë, ato diskutojnë me ti, kopin debate. Ju vjeta motrës dhe kam një surprizë për ty, një super grup nga Instagrami të përshëndesin pa fund dhe unë i kam premtuar që emër për emër do t'i shkruaj në SMS Ana, Erinda, Dilza, UV Glow, Fans, Ibishir, Razmir, Arbesa, Suneja, Brunilda, Flora, Albana, Ariana, Riona, Riona, Agnesa, Klisi, Riona, wow. 2, Agnesa, G. Firdona, Oriana, Glauk, Ergena, Leona, Sebi, Albina dhe shoqet, Jona, Ola, Emi, Dezi, Pami, Lanta, Joni, Mishka, Srioti, It's My Home dhe i mrekullueshmi Raha Sharki. Kjo ishte një surprizë e vogël nga të gjithë fansat e tu të Instagramit. Përshëndesim dhe të gjithë banorët pa përjashtim, pak muzikë për ne sonte, Dona me Def, Ti me Albionën këndoni, Magi kërce, qunat, shioni, haa, ju përshama. Ok, Lea, të dua. E, ju përshëndes gjithve ju që ju a përmendi motra i me emrin. Lea. Oh, my mama's name is Gane. Havu, shos, or Hava. Gane, I love you. Short Hava. Hava Yashari. Kush është Hava Yashari? Nuna jem. Avoshi? Avosh, po Avosh. Dokumente e kohova, jashori. Ava? Ova. My father's name is Sabit Ramani. And my stepmom, Teuta. The next stepmom is Safete. The next stepmom is Belinda. The next stepmom is... Që që komi këti tre emri? Kuku. Non El Medinit më që komi? Shnar. Shëndët. Hajë se mjafshanë. Pëllë është mjafshanë. And the next step, mom, it's Elhame. Elhame? Elhame. Really? Valla. Wow. Nëna fatlumës. Maybe... Shurët e bëllu. Dafina. Shurët e bëllu, no? No. Dafina. Dafina.
Sure, for sure, Dafina. A kene menu gjithë se shërit e vëllulli edhe... E, mamut ferrori jam bërë... Mamut ferrori jam bërë grupë, po. Sa herë të menu? Gjithë ku... Për herë, pak si në sarë. Gjithë ku menu që shërit ja është me... Ato, a mu e bërë i shërit e se ka jam i në lëllë. Dhe... Se shë... E pas ka që asu mamut ferrori. Këna ko fëmi. A thu ka tratu shireti me mamuti që a thu a ka tratu lullin shireti me lulli? Me mamuti. Po. Mahmut. Mahmut Ferati. Ha? Se besoj. Sa së më mërmen. Më Ferati u plak, më s'po qëtë. Oj, e kam... Sa për plak? Valla po po. Oj, Lirdun, e kam një kushërim. E ko amë në... Në kam i regazin në burë. Këtë cikam? Zë që ka, janë burë gru, amë mi po. Jo, mi po, lira, edhe... Nuk ja di burrit emrin, po i kena kushërit në. Mm-hmm. Mi po, me bovish mi po, mm-hmm. mi këshyrë. Thu është Miri e Broa dhe Naj Mabozi. Identik, aj burri soj është si Naj Mabozi edhe aj është si Miri e Broa. Pasha zotën. Identik, thu Naj Mabozi ku ka orë. O përshëndetje Naj em. Si putër ka dalë. Qam putër? Putra qenit njës ose kafshë që ka putërën këshu. Aaa. Jo, jem dik me vajnë punë të bëpron fita. Qështë është ajo konga bre? Duffy, I got you back, dhët jena ma të mirë qytet, Liri, I got you back, dhët jena ma të mirë qytet, hamomin të. Hamomin të, yeah, hamomin të. Jena njës ma jom, jena tu po show, kush në koj nati, ja thejna dy vo në përtere e dy vo në tepsi, kush më koj nati, vecin të lire ki, shkalloj e vecin. Shkolloj e vëci, shkolloj e vëci. Shkolloj e vëci, e zonën mos tani, nëse kina i problem, e di ku më mgjit. Ajde, ajde njës ma jo, ajde njës ma jo, më po ta baj me dorë. Nëse kina i mesaj me qu, e di që duhet me pol, nëse ki problem, ajde thoj e këto, e mos më bja një ma. Jena njës ma jom 6 finalista, edhe 4 dit njoni shkot të shpia, e njoni mas njoni shkot të shpia, mesin veç 2 vet për me fitua qmen vëlla. Hajt zoni ken mës njetë se jetu full palidhje, gjdo dit të në dit vishërën të usil. A kina i sen me kalzu o ti djali mirë? Që s'ki? Zoni mës tani. Zoni mës tani. Na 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 më sytezi, ta na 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 më ata sy më lanë në vetëmi, më lanë në vetëmi, ata sy na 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 më sytezi, na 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 ata sy ishin krejt rafti. Heka. Si rap. Edhe eshtrat po më qajnë, qajnë qe në malet që në ndajnë. Edhe zogjët mos këndoj si në praveri, yeah, yeah. A hajdo në të bëja tonë. Prejt për zutin! Edhe eshtrat po më qajnë, qe në malet që në ndajnë. Edhe zogjët mos këndoj si në praveri, yeah, yeah. Edhe eshtrat po më qajnë, qe në malet që në ndajnë. Edhe zogjët mos këndojnë si në pramber, yeah! Për ty, për ty, për ty! Bram në ndër të kam spa, nuse zemëri shepa. E unë lotu tu i fshi, dash ty, lam të mirë. Për ty, për ty, s'kam gjumë, unë sy. Ke bosh në jetë, një dashuri. Për shëndetje Albion, a keni jeni më të mirë të vëshveshtoni në shala për gjithmonë bashk e bashk finale. Për shëndetje nga Austria, ka edhe më thotë. Faleminderit shumë për mesazh të lumë të goja edhe... Lafi jo të vesh zotit. Për shëndes shumë fjallë të tua më vesh zotit edhe ju kisha lutë këtë juve që jeni të nga për cjellë edhe të nga ndjek edhe të nga mbështet. Votoni tash publik i dashtën se tash është veç edhe pika fundit, dhe më thonë finalja. E këmë dhënë shpirtin për këtë shpi edhe ju kisha lutë këtë juve që më dhënë edhe më përkrani më bështetni. Votoni më sunalni se du me fitu, du më shpallë fitu se këtë edicionit se shpirtin e këmë dhënë për këtë shpi. Ju kisha lutë këtë juve që keni mundësi me më votu edhe ma me mëri dhe e në pikën e fundit, ju dua shumë.
O ju, vje. O mërgim. Seriozisht? O mërgim, o... Kazanov, o mërgim, o... O Don Juan në shpis. O mërgim, o Don Juan në shpis. S'na kalzova e... Qera, petë për arbën. O mërgim, o Don Juan në shpis. S'na kalzova e pa arbën e ndër promë. Edhe nuk i the Don mërgimi shumë. Kalzo vetën se e burë heqë këtyne se zvinë sen, arbës as dejtë të themra së një afron, a zoni s'ju ka një juvit maget Albionës, kalovë që sa ma mirë, ama vend që anarisht të mërgim kadrija dhe arba me ma e mira. Respekte për Zemerta nga Berlini, qës mërgim djali. Zemerta, me thunë drejtë në vishë trejnë, që fëse ta me këmë po në ndër. Ha? Të përzëmër. A, të përzemër ta, mirë dhe se nga Berlini. Okej, okay, mirë që ti, faleminderit shumë, produksioni. Mi thonë arbës du, i kum thonën para një kohë, se taj së një thamë du, se ka në ashtë tjetër kush e donat, edhe e donë ajo tjetër kënë. Kështu që ka kalu gjdo sen, ta kum spjegu edhe njëherë, ta spjeguva më bromë. Më qatë moment që e shonë ndër arbën, une ka me artu edhe më lejmru, po gjithë se se respekte për të vajzat që i kena janë për mashallah edhe juve edhe magi edhe Albiona edhe ketë. Kështu që si cila e ka atë veçantin e vetë, si cila është e mirë për veti, kështu që respekte, po prapë se prapë mirë që po ma kujto në arbën me përmend se ku më haru ketë këto. Respekte pa fund të përshëndes. Me shka e ke meritu ti kalzan fitoren? Une? Masënë se pas ta. E ke meritu ti pse i ke shprit dy pëlqime? Shka me nove ti. Po e disha këmë bohën e këtove. Do me thonë ti ke dhonë shambull që në emisionin tjetër kur vjen duhet me pasë dhe një tjetër njeri dy pëlqime. Po ti, po sinceritet ti jem vlerësot taj. Dhe që këmë rëtlu shpijen unë këtu, ka e prapa e këmë qitë shpijen. Shka ke qitë? Unë e këmë qitë shpijen ka e prapa, më unë e se këmë qitë shpijen me viktimizim, me hik të kajten, me hik të e majt njeri nër kontrol. Të e majt, të mundu me majt nër kontrol. Për her me hik, ti këshyra alo tasha një pse u quhi i thirit, ti vëqë logikoje. U quhi e partit ma herët në kom, ke bashk u quhi i tha aktive mi pyt për film, ti më njeri qove undë, pse ki qeve mojt nër kontrol. Ne jam mësëm shqit pralla ju, unë po tam, unë e kam pëlqim ku më ti, Albion. Po normal mëre se për pëlqimin tem, unë se e kam në kry. Unë nuk qiri këto me zërë në majtë. Ti e të shak e dhonë ti këto? Po ti ka zëmë shak e dhonë, unë pakten ku mujten, unë pakten ku mujten me kryu situata pa viktimizim, pa kaj, pa u si gjëda. Unë nuk më shku me hik aty vetë me nejtë e ka uqi, nuk më shku aty vetë me nejtë aty edhe me kajten. A di ku e dalimin? Edhe një për të kalëzaj, ti përveç svidat që i ke majten, edhe ato ju ke svidat, edhe që i ke mujt... Shka s'ku majt, gjoma një sviti që s'ku majten? Gjoma një sviti që s'ke majt, ka plët svidat që s'ke majt, asë më kujto. Njave gjoma, jo, jo, një gjoma. Po, që unë për të kalëzaj, svidën me autobus që e kina pasën, minzi që ju hype në ato njëre bune. A s'ku majt, atona? Po s'ke majt, mërë, se s'ku më dosh me hypë në taksi nuk është e që? E pëse, po që ajo është, ma si përdoj ku meritua të mi mojtë svira të duesh. E ku meritua dhe apet, po thëmë që e ku meritua. Ti thude se ti vetën, normal që e vlerëson, edhe unë e vlerësoj, edhe ki... A po thu ti e meritoj, a po thu ti e meritoj, edhe unë e meritoj. Në regull, veç po du më të abu me dije, mu së bënë se ti këtu, është full mi drejt dhe Albion, a mu drejt, apo full mi drejt. Shumë drejt dhe Allah. Normal, situata kryon, edhe unë thash, shumicën e rasteve i kryon situatat edhe në prejmë që thash veti dyti. Apo? Që më po thamë, mësë të shku në keni. Qëfar situatë i kështë kryu ti, përveq që i kështë ik me kajtë? Më keni thonë mergime, keni, për këta lidhje më keni thonë, jo nga cmi me flirtime, për këta lidhje ma keni qitë. Sarina, sa o diskutuaj e flirtime, nga cmi me një hyrje i jotja. Për shka objetu, se ti kështë ku me kastriotin, a kështë ke posë pëlqim për kenin. A petë cilësht ka cilësht, je kondë të dyta, nër kontrol, me majtën kenin, se të zhore akim që ja bon piktu. Ja shtrengon syte i bon gjana. Po ti vetë po ku që s'kom kur gjatë, po ku s'kom kur gjatë, unë s'kom kur gjatë dhe keni, unë kom lidhje me keni. Po shka po më krason mu e pro me situatën të unde, se ti po më drejtojsh mu po më krason mu me vetën. Ti vetën me mu më se krasa. Jam ku të thonë që ti e të lujtë, për shka me vitu ti shpijë në burë. Ti s'ki as kujtë në arsyës me vitu. Por e nga ka pyt baba, ti ke thonë Aleksi, keni, Niki. Unë kam thonë Aleksi, Niki, ti. Juve ka fut Katarina me Lamen, Niko Katarina me Lamen. Albionam, Liridonën edhe Maken. S'ke fut Juvin. Asë një se ka gjithë. Pa i nga paton 3-4 djanë. Po edhe kështu kena bëma betë. Asë një se ka gjithë. Qëre. Qëto që jena po, e kena thonë. Dhe që kena shtina shta Nikin ose Aleksin. One, Juvi, Albiona, Liridona, te,
Kena thonë të vërket? Po, pra, s'ke fut magi, nëse s'ke fut. Po, magi s'ke na fut. Pa, s'ke mos m'ka fut mu për leqë thot. Kur për s'ke fut? Ja, ja, kur ka qenë baba. Këtë thonë Albion, a liridu në magi. Në fillim, në fillim e të fut. Jo, në fillim. Në fillim kur ka pit baba. Për zotin, po atër për të vë në vas. O, së vëriton, t'ja mërë skeqët. E kjo. Dhe për mu do t'ket një zemër që do di të mos mlëndoj. Më të rona do t'vit nëjësit, këtë shumë sa bat të netë. Oj lëridun, oj lëridun. Ma valla ki full jërëm, po si shka ki full? Po ku më full, se më koja rrët të pinë, i ku më thamë vesem. Whatever. Live a video, nuk e di të e pyrë. Sirin? Po. Ej, Siri. Kur ka moj koronavirus me dytin, dytin, 2022, në ora 2022, mas dite. A u jek? Ku ti? Si më ku gjollë gjëtë. Samir është lidin që si dote 2-2-2. 2-2. Së më ka ndollë muaj me 13-13-2013 me lindë. Kur ta bajë fëmija në muaj? Me 13-13-2013. Tu më lindë fëmija, shamull, me 2 shkurt 2027-28. 2030-ën të më lindë fëmija. 2050-ën a i ko 20 jetë për më nëja. Wow. 2015, unë ku me ditë sovjetika. 40 e so. Aj, kuku. Të bo vjetë. Jo, me i 40 të tishka i, ose ki i 40 të tishka i ki. Urë, në? Që ta i kini zarë, ju me njështë të ditë. Ka dhe 30, 7-50, e ca i pja me. Unë edhe matematika i na shumë larë. Unë edhe matematika i na si s'ka ndërbeju më Red Bullin. Mëzë që malë. 50 mojnë, 50 që kajtë. Ko, ko, nga rëgjim, ka në bërë të mejnë të tërshkë. Të që në të tërshkë. Këtë njëtë bosi, përshkë i ligosin, me që të najke si mi bos posit, jau, durën ja zhome, po mi shë unë ozë atë urën edhe dhe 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 Ketë sa në të losë normal që i përqena ku të lukë si vërsa që vesh një dukë që së qyta se ko asë kosh pjës. Jam të pjëtë kosh që se ka nga kërë kërë Po tu që jam shumë hajke i bjën që jam akullë. Unë e pas në dekë në serë e pjo shumë i smukë. Por më porët e konsumit sa për të porët kosurit që a e gjë për një vikend të e dolin për këtë mujin. Bica por i pori, kërët mirë atë ishë të i dhejtë si në gjiratorit. How are you, my brother? Are you good? A jeni mirë? Gruën që shiki? Fëmijën që shiki? Gëzohem, my legs. Elhome, që shi o shpirt, o lokum, o Barbie, it's my homie. Se e di që ju nëknos do njës që ke dorë, pa e di që e të e bu nëmi njës. Të dua, Niko, Katerina, o qifti mëj bukur, it's my bukur, ku jeni? A jeni mirë? Gëzohem, gëzohem edhe unë, gëzohem. Oh my god, kam pesha. Oh my god, pupa, are you? Oh my god, pupa. Oh my god. Oh, pup që shje. Atë ka dhe skonga.
vezi muzica, oh my god, pupa! Pupa! Oh, zot, qa po më shojnë syt! Oh, Raim, busi! Raim, e këtë ikën jemë! Raim, të lutë, e këtë ikën! Oh, Raim! Oh, ti hongësha telat e sharki! Shakia! Shakira, kom donë! Shakira! Oh my god! I don't believe my eyes! I don't believe! Are you Juventila? Are you Juventila? The singer? Oh my god! Please sing for me, please! Dale, dale! Shoh që ti kam bomba! Që shoshoja? Ti në ishe? Oh perëndi! O, perëndi, ako zot, ako zot, për kulica? Për kulica i si jo? Ti e mërgimja, po? O, zot. O, zot, që mi du si të to, për janë mashtrus. Are you the playboy? Playboy? Yes. Play. In Espanol with two girls? You say, I like two girls. Yes, I'm married. Do you have sleep jump? 4 years old. 4 years. Can you go and sleep? No, because he's busy. Why? Because he don't listen to you. Hajt, bye! Qështë ja le kulica, lemnin, prok kulicë. Qështë të imë prok kulicë, sa në veshtë? Kështë prok kulicë, në? Pa ma si prok kulicë, zukat. Se dy zonë jam, si me ndë jam është. Prok kulicë, që të thonë në ngleshtë? Dhe prok kulicë. Dhe prok kulicë. Prok kulicë, që të thonë në ngleshtë? Rëntemming. Fondëm, atash më këtu. Rëntemming. Të mbre kulisës. I understand, I understand. Parallel, për farë. Oh, banana. Mindemi. Banana is... Banana. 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 I don't sleep. Unë të që të gjithë tuk ishë bubaja të kështë ecë. S'po du mërë me ecë. Jom finaliste. Normal, bashkë me mua. Unë isha në dertje të saj këma bëjke. Apo kënë që s'kime më rrifi në ollëna, kulme. Për që ato është, përzo? Hajtë kalëzëm tash. Por zutën e rekonë e heri dashuru. Më më vikësh... A ka dosh në i kështyra, pëse s'po të gubdoj. A ke dosh në e në gandë, a ki zemër, a që është buna jude? Më më vikësh shumë kërë... A ki zemër, më falë? Your art here? Më më vikësh shumë kërë me të po. Jo, më të orkesh t'i bënd tjera sene, po. Ti edhe kanë, edhe vepron në ndryshe. Ty nuk djenë kesh për kërkan heq. Heq. Absolut. Së një dolloj qëk. Ti s'ni esh kesh, heq. A një esh, s'ta një esh. Di që fanë. Alla i laki zemë. Që fanë, rubi. S'ta në zishka. Që shpo më nësh mja dorë, të s'fut kuptoj. Di që fanë mëndimi kitë për... A tanin mëj, apo të rejnë kje aletit të më... A për shpun farë? Së ta mërë mendja. Kjo... Të nëse ka të dhejtë, më që rratë. Më shurdhepsh. Më që lofë. Më në imë bani. Makbulja jam one. Parë më të këllu. Më shpujt e krejtë kur përpujt palinë. U po shka me kojtë. Ska unë dhe o me lgjën të gadri, jo. Mo, a i go... O zëndi... O ka tërtejtë s'ka me t'pon. I mërë sënd. I mërë Allah. Më që dy mujë më nërë, ala se më ka nërë. Së këtë dhe që më dhe më ke borë kjo. Ale.
shumë. S'ki nevoj me stresu vetën. Se ka blejt. Ja, une kom stresu vetën, qëtu ja kurkush. Ty për shka mërbur. Pasha zotin, pa anë, ju me nani. Po, unë se di se... Për këtë. Edhe unë për këtë kom stresu vetën. Vesh me pas menu para 2 mujve sanat ma qëll, sa të se shumë të pici gore bashkë. Qështu, vallaj? Edhe po... Tash njerëzë që anë ikina për punë, për në tonel. Tash është kuku, tash është spedisa u rëndjosh, të di shka të të më ka të bogoti më shkon të punë, o zërmin si që është asytë. Ka një është kësha pa gjëmë dy dhe. Nësa o deshtë me shku sërë, më konë atje? 7.30, para marketit. O konë market i madhë? Ka posë shumë pika. Qështë thire marketit? E Muna Center. Qështë? E Muna. A pika veç në Prishtina, këtë Kosova? Kre, në Gjellane, ka mështë. Po, a konë kështu i madhë markete? Ju, bro, su ko shumë i madhë, po që ato të rruga B... Sa saloni, a konë? Të rruga B ke punu të markete? Mhm. O të në verë më kanë zhjetë ato bëjtë pakete, a qëfar luksi të pregatit? Në që është, në 7 gjithë dhe shke më kanë atë. Sa për kolegin i këni posë, sa kolegin? A fërdita, fota, vejsa, vojtë. A ka ndohë në orë njerëzit më thonë, që kejtë me homit për përnejka këto? Së të ka ndohë?